që ishim a lishivës? Fort, shumë mirë, shumë mirë, shkelqishëm. A kështë ndryshu diqka? Kan ndryshu shumë mirë rrugën e kan regullu, kan hargju dhe pore, po mirë është. Mirë u bu, po thua. Shumë, a kështë ndryshu diqka në shtetin e Malishevës? Po, ta shtetin shtetin ndryshu, edhe ne pa dojnë me regullu, ma shkurt. Për ti pa hata kishë ndryshu? Shka kam ndryshu, ne ta shtetin 70 vite, gati puna jeme. A për ju pëlqen shishi i Malishevës? Po, shumë. A kështë ndryshu diqka? Jo, gjithë shka në regullë. Krej në regullë? Po. Ju pëlqen shishi i Malishevës? Shumë. A kështë ndryshu diqka? Jo, s'kështë ndryshu. E ty? Jo, shumë mirë, në po nevoj për nëjë ndryshim, kemi prit kënë ndryshim, kështë mirë është. Sheshi, normal që në pëllëcen, është diqka risi këtë kohë në punë, këtë e pasë prasë është komunës, është me kapacitetet vogla, tarda bugjetore, diri tashi, pëse unë faktikisht dhe jam pjesë e komunës, si cilësit qytetarit me folë, prej prizme qytetarit. Investimet para praket komunës janë konë zakonisht fshatët e komunës të tonë. Fshatët dikun janë 24 fshatëra. Infrastruktura, se cili fshatë e konë nivel. Të fillu për kanalizime, rrugës, ujësielësit. Këte ujësielësit është pak ma mongu, për arsujën e thjeshtë pozita geografike. Qëfar me ndoni me ndryshu në qëtetin? Malishevën a... Dë mandatët e kaliume, ta është prioriteti qeverisës njësë për Malishev, ka qenë asfaltimi edhe infrastruktura e fshatra. Dhe të artë, pas pasështë të afru sa ma shumë Malishev. Momenti që i binë Malishev, mi dhe qasë vetë që Malishevës. Se zdi sa keni informata jo, se një njërtun, në përmi 20 e di shka shkolla kena maru në fshatrat e komunës Malishevës. E përse qytetje i Malishevës, deri këtë ku nuk ka pasë qesh? Arsyja është kështu, sheshi përveç që kushton më ndërtu, kushton edhe më mirë më bajt. A kështë ndryshu diçka në qytet Malishevës? Diçka? Jo, jo, diçka tjetër. Vish ma mirë me bo, se që këne edhe arnejna. A me ndonë që kështë kanë mujtë me ndryshu hajlo ma shumë diçka në qytetin e Malishevës? Mirë, në kokeqë. A po të pëlqen që ishi i rrimë? Vëllaj mirë bëllë. Qa kështë ndryshu diqka në qytetë Malishevës? Vëllaj kanë ndryshu mirë, që shra ka mirë shumë e kanë bëllë. A po të pëlqen që ishi i rrimë Malishevës? Bëllë, vëllaj. Halal dhe kuthë, bravo kuthë e ma fërtë, për disa që i fëllëshin keqë Malishevës, bëllë Malishevës, mi u kalzu më dërëtit që i pubëj ka dhe Malishevës. A kështë ndryshu Ja, kështë ndryshu me mujtë, pa e së mbarët, këtë e Malisheva, korekcija me konë, me konë sinqirë. Sko ma mirë ku shkënë. A kështë ndryshu diqka? Ja, s'ki shka ndryshën ma mirë, mo në ko ku shkënë. Ku në qytetë Malishevës, a po diqka që e kështë ndryshu? Ja, gjithë shka unë regët, shka me ndryshu. Ma mirë ku pëtë me që u. As për zërenë së është. Po tu se ma mirë pëse për zërenë Ma mirë se për zërenë është. Folë kryetorit komunës, Fatmir Limës, a bo kështë. Edhe ndoshtë marrë me morëm si Malishevë, ne të vje Fatmir Lima, që shullë heqet Malisheva, që shtu me dhe heqet dhe shtetin e Kosovës. Nuk ko ku shkon ma mirë. Kryetori komunës në, dishka, nuk ko me orë ma mirë mu. Për qytetorët Malishevës, ma mirë mu zvjen. Apo të pëlqen sheshi i ri Malishevës? Pa tjetër. Gjithë shka që është e ri, është ma mirë se i vjetra. Përveç saj, qytetin është zhgarku nga komunikacioni tepërt. Ma e mira është që thëmija ma nuk janë shumë të rrezikuar, sepse trotuarët janë zgjeruar. E shtoksaj edhe hjeshin, estetikën që i ka dhënë, që në pamin e vërtet të një qytetë, se kështu mas të në qytetë, se pjarrit i menë në Malisheva. Të regoma kishe ndryshu edhe diçka në qytetë në Malisheva? Shumë qka. Shumë qka. Duke fillu prej ku? Po, prej mentalitetit, njerëzë, sjeljes, e të rritë e kultura e komunikacionit. Aja janë nënkuptan odhënja e përparsis, mundësia për me të kalun dhe një vështërsim komunikacion nga pala tjetër, sepse shoferët e këshirin vetëm drejtimin e vetë në shumë të rasteve, edhe palës tjetër ja vështërsojnë.